Zonja dhe zotrim, për shëndetje, juftoj të ndishtë edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Data 2 maj shënon nisjen aplikimeve të fermerve sa i takon subvencionimeve që këta të fundit mund të përfitojnë në sektorin e bujqësisë dhe blegtorisë. Pikërisht në këtë kuadër, pranë ambienteve të drejtorisë së bujqësisë Gjirokastër, është zhvilluar një takim me pjesëmarrje dhe të agjencisë së zhvillimit bujqësor rural. Data 2 maj shënon nisjen e aplikimeve të fermerve sa i takon subvencionimeve që këta të fundit mund të përfitojnë në sektorin e bujqësisë dhe blegtorisë. Pikërisht në këtë kuadër, pranë ambienteve të drejtorisë së bujqësisë Gjirokastër, është zhvilluar një takim me pjesëmarrjeve dhe përfaqësuesve të Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor Rural, të cilët kanë dhënë edhe njëherë sqarime të përkatëse mbi mënyrën e aplikimit dhe të drejtën përfituese. Alfred Çaushi, shef departamenti juridik i përfitimeve pranë AZBR-s, ka bërë medije se për këtë vit janë shtuar disa rrisi të reja, të cilat do t'i krijojnë më tepër hapësirë aplikantëve për të përfituar subvencionimet. Agjencia për zhvillim bujqësor dhe rural, në bashkëpunim me drejtorinë e bujqësisë të qarkut të Gjirokastrës, filloi fushatën promocionale për skemat në bujqësi për vitin 2017. Ju njoftojmë se për këtë vit ka disa rrisi të reja që duhet të kemi parasysh të gjithë aplikantët. Por edhe punësit e drejtorisë së bujqësisë të qarkut të Gjirokastrës kanë bërë disa përmirësime të dukshme për sa i përket procedurës së aplikimit. Për të dhënë mundësitë e fermerëve në këtë qark të jenë aplikantë dhe përfitues në skemat mbështetëse për vitin 2017. Rrisitë e reja për këtë vit janë ashtu ulur numri i krerëve për përfitim. Qoftë se ka qenë 100 krerë deri në 300 kokë, si vjet janë bërë nga 50 deri në 200 kokë. Kjo është bërë për të dhënë mundësi, siç e thash në fillim, të rritet numri i gamës së mbështesëve për qarkun e Gjirokastrës. Si dhe janë futur për e të parë edhe lopët me regjim gjysmë sallore se lopët ergjele. Për vetë karakteristika që ka qarku i Gjirokastrës, sepse kollotat natyrore, shpenzimi kollotave natyrore, mundësia e burimeve të reja të kollotave e të tjera. Gjithashtu një skemë re si vjet për këtë qark është edhe dorëzim i prodhimit. Gjithë fermerët që i kanë lop qumështi, do të aplikojnë pranë drejtorisë së bujqësisë për fituar nga kjo skemë. Pra fitojnë 100 lek për litër qumësht për çdo lop të matrikuluar. Do të kenë kujdes fermerët në këtë kuadër, sepse pikat e grumbullimit do të jenë të licencuara. Pra, për t'u dhënë mundësi që këto të lëshojnë faturat tatimore dhe këto të rimbursohen në bazë të dorëzimit të faturës tatimore. Nga ana tjetër, Vangjel Fero, specialist pranë drejtorisë së bujqësisë qarku Gjirokastër, ka rikthyer edhe një herë në kujtes kriterat të cilat duhet të plotësojnë fermerët për të patur mundësi përfitimi. Detyrë kryesore e fermerëve është që këto ditë edhe në gjatë festës 1 maj, edhe para, edhe në këto ditë të kalojnë 1 për 1 gjithë krerët që kanë atuf dhe të shënojnë matrikujt e tufës. Të plotësojnë regjistrin e fermës. Regjistri i fermës është një fletore që mbahet në fermë dhe pasi në momentin e matrikullimit i den gjithë kafshët e reja që matrikullohen dhe çdo dalje që bëhet shënohet atje arsyeja e daljes, është terur, është shitur, ka humbur, ku diun, edhe mbahet gjithmonë në lëvizje dhe ditë cilat krerë kafsh ke në fermë. Edhe mbi ato kafsh që ke në fermë duhet të aplikohet. Pavarësisht matrikullimit i cili lëviz më nga dalë, do me të mësaj bërketës pastrimin nga këto kafë që dalin. Fermerët janë njohur këto vite se kanë aplikuar, janë paka shumë të njëta dokumenta, kërkohet një fotokopje kartës identitetit, kërkohet një certifikat e gjendjes familjare që tregon vjetorin e vitit kaluar, sigurime shoqërore të paguara, si fermer, kërkohet dokumenti llogarisë bankare, kërkohet vërtetim nga OSHE-ja që ka shlyer detyrimin ndaj shtetit. Në qarkun Gjirokastër shënojnë rreth 60.000 fermer, por vetëm 22.500 prej tyre janë të pajisur me kartë fermeri. Lorenz Panganika është drejtori i ri i policisë së qarkut të Gjirokastrës. Pas shkarkimit në radhët e policisë së shtetit, lëvizje janë bërë edhe në sektor të policisë vendore, ndërsa është zëvendësuar ish drejtuesi Arjani Tarapi. Këto lëvizje janë bërë në bazë të rezultateve të tyre, por shihen edhe si një përpjekje për të intensifikuar luftën kundër kanabisit. Policia e shtetit ka konkretizuar sot largimet dhe emërimet e reja të disa drejtuesve në të 12 qarqet e vendit, përfshirë dhe Gjirokastrën. Pas shkarkimit të Arjani Tarapit nga posti drejtori të policisë së qarkut Gjirokastër, vendin e tij e ka zënë Lorenz Paganika. Nga shkurti i vitit 2015 deri në korrik të vitit 2016, Paganika ka qenë drejtori i policisë së Shkodrës, më pas u shkarkua nga kjo detyrë për të marrë pozicionin e shefit të departamentit juridik në Akademinë e Sigurisë.
Lorenz Paganika ka lindur në Korçë në vitin 1972. Ai ka qenë më herët drejtor policie në qytetin e Beratit, atë të Shkodrës dhe me disa detyra të tjera në policinë e shtetit. Arjani Tarapi u shkarkua bashkë me gjithë drejtuesit e tjerë të policisë shtetit në qarqe. Sipas policisë shtetit, këto lëvizje janë bërë në bazë të rezultateve të tyre, por shihen edhe si një përpjekje për të intensifikuar luftën kundër kanabisit. Ndryshime ka pasur dhe në drejtoritë e kufirit dhe migracionit, ku është shkarkuar nga detyra Arjan Ferri, i cili mbante postin e drejtorit në drejtorinë vendore të kufirit dhe migracionit në Gjirokastër dhe është emëruar drejtues Manol Dhamaj, që deri tani ishte shef sektori specialist në sektorin e pranimit dhe rekrutimit në drejtorinë e burimeve njerëzore, në drejtorinë e përgjithshme për shërbimet, i cili është liruar nga kjo detyrë dhe është emëruar drejtor në drejtorinë vendore të kufirit dhe migracionit në Gjirokastër. Po ashtu është shkarkuar nga detyra zëvendës drejtori për hetimin e krimeve dhe sigurinë, Fatmir Hoxha, dhe në vend të tij është emëruar drejtues Koço Dafa, i cili ka qenë shefi i sektorit të planifikimit dhe koordinimit të operacioneve në drejtorinë e forcave lëvizëse operacionale, në drejtorinë e përgjithshme për sigurinë publike. Tashmë Dafa do të jetë zëvendës drejtori për hetimin e krimeve dhe sigurinë në drejtorinë vendore të policisë së Gjirokastrës. Policia e shtetit thotë se është e angazhuar në përmbushjen me sukses të një sër prioritetesh të rëndësishme, si garantimi zgjedhjeve të lira dhe të ndershme në zbatimin e detyrimeve që përcakton kodi zgjedhor, luftën kundër trafikut të drogës dhe veçanërisht kultivimit të kanabisit, luftën kundër krimit të organizuar, terrorizmit dhe trafiqeve të jashtëligjshme, konsolidimit të strukturave të policisë së shtetit edhe përmes rritjes së integritetit dhe aftësisë profesionale të punonjësve të policisë e menaxhimit më të mirë të tyre, si në realizimit sa më mirë të detyrave që lidhen me sezonin e ri turistik. Bëhuni pjesë e lajmit në Alpo Televizion. Nëse ndodheni pranë një ngjarje, nëse keni një problem, telefononi në numrin 069-63-99-007. Ne jemi një telefonat largjush. Sezoni turistik, i cili sapo u çelur në përmet, edhe për këtë vit pritet të jetë i mbarë sa i takon numrit të vizitorëve që do të prekin dhe shijojnë nga afër bukuritë që ka kjo zonë. Por një shqetësim mbetet edhe për gjatë këtij viti, infrastruktura e cila lë për të dëshiruar në disa prej pikave më të nxehta turistike. Sezoni turistik i cili sapo u rëshelur në përmete dhe për këtë vit pritet jeti mbarë sa i takon numrit të vizitorëve që do të prekin dhe shijojnë nga afër bukuritë që ka kjo zonë. Por njëkohësisht për banorët dhe tregtarët e tij, kjo do të përkthejë edhe në zhvillim ekonomik jo vetëm të njësive administrative, por edhe individuale. Por megjithatë, nga ana e pushtetit vendor po kërkohet më tepër vëmendje nga qeveria qendrore sa i takon infrastrukturës rrugore që ka ky qytet me zonat përreth. Niko Shupulli, kryetari i bashkisë Përmet, ka kërkuar si një domosdoshmëri ndërhyrje në aksin rrugor Përmet Korçë, që ka do të shtonte impaktin turistik mes këtyre dy qyteteve, por njëkohësisht do të shërbente edhe si ur lidhëse mes dy doganave, ajo e Treurave dhe Kapshticës. Sipas tij, qeveria shqiptare duhet të shohë me prioritet edhe ndërhyrjet në infrastrukturën e aksit Përmet Frashër, ndaj shprehur ai duhet të ketë një lobim të përbashkët për realizimin e këtyre projekteve. Përmeti është në rrugë gratuitë, por është akoma larg potencialit që vërtet ai ka sepse infrastruktura për punën e saj. Përmeti do të arritë të bëhet një qendër e rëndësishme e turizmit në jug të Shqipërisë, ku nga qeveria shqiptare të vendosen disa prioritete, dhe ndër këto prioritete unë desha të theksoja rrugën nga Përmeti deri në Korçë, e cila ka një rëndësi të veçantë sepse lidh pjesën e doganave dhe pjesën e Korçës. Njëkohësisht desha të theksoja në infrastrukturë rrugën që lidhet nga Përmeti deri në Frashë. Në moment që këto dy investime të rëndësishme do vendosen në prioritetet e qeverisë, dhe këtë nuk e them rastësisht, po e them që ndoshta dhe përfaqësuesit e qeverisë ta dëgjojnë, që të lobojmë të gjithë së bashku që këto akse të përfundojnë dhe përmeti atëherë unë jam i bindur që do të kthehet një pol të rëndësishëm të zhvillimit të turizmit dhe zhvillimi i turizmit do të sjellë më shumë ekonomi për qytetarët e Përmetit. Përmeti është një nga zonat e cila tashmë konsiderohet si një prej katër qendrave turistike më në zonën jug të vendit, ku banjat e Bënjës, por edhe Përmeti i vjetër janë shpallë me vendim të Këshillit të Ministrave zona të mbrojtura. Prodhimet bio, punimet artizanale, mjedisi, harmonia dhe infrastruktura e kulteve fetare, kanioni Langaricës, Bredhi Otovës, banjat e Bënjës, por edhe padyshim ushtrimi sportit ekstrem i rafting në rrjedhin e Vjosës, e kthejnë këtë qytet padyshim një destinacion turistik të rëndësishëm jo vetëm për turistët e huaj, por edhe ata vendas. Ndërtimi i aeroportit në Gjirokastër tashmë duket se është një mision i pamundur për këtë qytet, pavarësisht të lobimit të fortë të shoqërisë civile në këtë qytet apo edhe projekteve të hartuara. Duket se përfundimisht ky investim gjigant do të shkojë drejt qytetit bregdetar të Vlorës, i cili ishte një prej qyteteve më të lakuar për ndërtimin e aeroportit së bashku me Korçën dhe Gjirokastrën. Ndërtimi i aeroportit në Gjirokastër tashmë duket se është një mision i pamundur për këtë qytet.
Pavarësisht lobimit të fortë të shoqërisë civile në këtë qytet apo të projekteve të hartuara, duke se përfundimisht ky investim gjigant do të shkojë drejt qytetit bregdetar të Vlorës, i cili është një prej qyteteve më të lakuar për ndërtimin e aeroportit së bashku me Korçën dhe Gjirokastrën. Pak ditë më parë në qytetin e Gurt ishte vetë kryeministri shqiptar Edi Rama, ku për asnjë moment ai nuk ka përmendur ndërtimin e aeroportit, gjë të cilën e deklaroi në Vlorë, qarku në të cilin ai ka fituar edhe mandatin e deputetit në zgjedhjet e vitit 2013. Jam i bindur që ne do të ndërtojmë një aeroport rajonal, jo një pistë turistike, por një aeroport për mallrat dhe udhëtarët. Një aeroport që do ta bëjë gjithë bregdetin e Jonit një nga zonat më turistike të Mezeut, që do të mësojë gjithë banorëve të jugut të mos shkojnë deri në Tiranë për të marrë avionin, tha Rama gjatë takimit me të rinjtë e Vlorës që votonin për herë të parë. Ndërtimi i aeroportit në Gjirokastër është përmendur shpesh herë gjatë kohëve të fundit, por sërish ai nuk ka gjetur asnjëherë zbatim, duke u spostuar herë pas here. Pavarësisht se Gjirokastra është një urlisë jo vetëm me qyteteve turistik, por edhe me shtetin grek, sërish ky projekt ngelet në letër duke vazhduar të jetë një ëndër për komunitetin Gjirokastrit, i cili mund të përfitonte ndjeshëm jo vetëm zhvillimin ekonomik të zonës, por do të krijonte edhe më tepër lehtësi për lëvizjen e qytetarëve, turistëve, pse jo edhe të emigrantëve. Gjirokastra, trashëgimia jonë ka qenë aktiviteti përbashkët i mbajtur mes shkollës së mesme artistike Femi Ibrahimi dhe liceut artistik në Tiranë Jordan Misja. Bashkëpunimi mes dy shkollave ka qelur si parin e aktiviteteve të përbashkëta, të cilat kanë startuar fillimisht në Gjirokastër, ku me këtë rast është zhvilluar pranë shtëpisë së shkrimtarit Ismail Kadare një ekspozitë me punime të nxënësve. Gjirokastra, trashëgimia jonë ka qenë aktiviteti përbashkët i mbajtur mes shkollës së mesme artistike Femi Ibrahimi dhe liceut artistik në Tiranë Jordan Misja. Bashkëpunimi mes dy shkollave ka çelur si parin e aktiviteteve të përbashkëta, të cilat kanë startuar fillimisht në Gjirokastër, ku me këtë rast është zhvilluar pranë shtëpisë së shkrimtarit Ismail Kadare një ekspozitë me punime të nxënësve. Dy drejtuesit e shkollave artistike janë shprehur lidhur me këtë bashkëpunim të rinjve. Duam që të nxisim nxënësit tanë të shkëmbejnë eksperiencë për të perfeksionuar talentin e tyre në degët gjatë të cilit ata kanë zgjedhur, por sigurisht që fakti që ne organizojmë këtë ekspozitë në një shtëpi në shtëpinë Ismail Kadare tregon shumë, sepse ne, ashtu siç edhe kemi thënë, një nga qëllimet tona është që të promovojmë vlerat arkitekturore të këtij qyteti të magjishëm. Ideja konsistonte që të nxisim nxënësit që të merrem midis tjerëve me trashëgiminë tonë kulturore. Ky shap i dytë e nisëm në Voskopoen, pastaj me qytetin fantastik të Gjirokastrës, me gjithçka ai përmban. Kjo vlen edhe për diçka tjetër, për një lidhje midis dy institucioneve që do të jetë tjetër pamje dhe tjetër forma të gjithë veprimtarisë dhe që njëkohësisht shtron rrugën për një bashkëpunim të mëtejshëm, edhe më frytëdhënës së kaq dhe më jetë gjatë. Punimi kanë sjellë nxënësit tanë janë pikërisht me temë nga qyteti Gjirokastrës, sepse edhe vërthama ku lidhet e gjithë ekspozita ka të bëjë me trashëgiminë tonë kulturore dhe pikërisht me qytetin e Gjirokastrës. Ndërkaq që pranishme në këtë aktivitet ka qenë edhe drejtuesi arsimit të Gjirokastër Lindi Tarova. Këtu jemi për të parë një ekspozitë të përbashkët, ekspozita titullohet Gjirokastra ime. Është një ekspozitë krijuar nga artistët e të dyja shkollave në pikturë, skulpturë dhe fotografi, ku nxënësit e vegjël kanë shprehur talentin e tyre duke pikturuar, fotografuar dhe gdhëndur mrekullitë e Gjirokastrës tonë të mrekullueshme. Kalendari i aktiviteteve ka vijuar me një tavolinë të rrumbullakët në të cilën janë trajtuar probleme të ndryshme që kanë të bëjnë me zhvillimin normal dhe performancën në procesin mësimor dhe edukativ për të dyja shkollat. Eksperjenca e përbashkët ka qenë mjaft e mirëpritur edhe nga vetë nxënësit. Unë kam paraqitur një peisazh e cila është shtëpia e Fisme. Isha një ndër nxënësit që paraqita këtë punë. Me dëshirën time më të madhe, dëshiroja ta punoja pikërisht me pastela, me bore, sepse më duke një shtëpi të për e veçanë. Puna ime është pamje nga Gjirokastra, është punë e bërë në peisazh. Ky aktivitet nisi vjet, si kjo periudhë më thënë në prill, ku morëm iniciativën që viti 3 dhe i 2 dhe i 3 që ishte viti liceut artistik, të merë të Gjirokastrën si projekt dhe të bëndë fotografi dhe skicat që janë gjitha ndejtë, do më thëmë. Viti 2 kishte objektiv fotografie, ku është fotografuar më shumë kalaja edhe rrugët dhe arkitektura që është gjatë, do më thëmë, që bje në sy, dhe shpresuam për një bashkëpunim me liceun e Gjirokastrës që u kryë. Aktiviteti është mbyllur me një performancë muzikore nga kuarteti violinistët e liceut artistik Femi Ibrahimi.
Trupa e teatrit profesionist Ihni Sako ka vendosur në skenë premierën e dramës Hënat e fundme me regji të Vasilaj Cukla. Për gati 90 minuta, publiku Gjirokastrit ka shijuar interpretimin e aktorëve profesionist dhe atyre të rinj, të cilët edhe në këtë premierë përcollën mjaft emocione, kjo referuar edhe vetë mesazhet që përcjellte kjo dramë, atë të braktisjes së prindërve nga fëmijët e tyre drejt shtëpive të moshuarve. Trupa e teatrit profesionist Zini Sako ka vendosur në skenë premierën e dramës Hënat e fundme me regjin nga Vasilaj Çukla. Për gati 90 minuta, publiku Gjirokastrit ka shijuar interpretimin e aktorëve profesionist dhe atyre të rinj, të cilët edhe në këtë premierë përcollën mjaft emocione, kjo referuar edhe vetë mesazhet që përcillte kjo dramë, atë të braktisjes së prindërve nga fëmijët e tyre drejt shtëpive të moshuarve. Dëgjoni, po nuk tregoj vetë kur nuk ka për ta marrë vesh njëri se dosjet i zhdukën të gjitha infermieret. Ju apërkohet? Po, deshën këtë ishe birin në sytë të gjithë njerëzve. Po si të thashti atëherë e mori shumë liqht, fillove të qaje shumë sa... E po, po me ndonë ashtu? E jo, këtë drejtë, këtë drejtë, më një dhije po të nëndasë, në se ti më një dhije më një dhije po. Për nuk është punë parë, po ti eshtë nuk gjeta me parë. Në fund të fundit ti parë të duhet, po deshe një më të shtrajnë më të kërkoj. Artëdashësit kanë duar trokitur këtë realizim sa të bukur, por edhe të brisht, ndërsa për mikrofonin tonë ata janë shprehur. Ju pëlqeu? Shumë. Çfarë mesazhi përcolle? Po, për moshën e tretë. Për moshën e tretë? Po. Ishte diçka e bukur? Shumë e bukur. Shumë e bukur, për mua që shumë e bukur. Vetë regjizori i shfaqjes, Vasilaj Çukla, është shprehur se ndihet i kënaqur pasi publiku ka arritur të njihet dhe marri mesazhin që përcillte kjo dramë. Kam përshtypjen se u mirë prit. Si rallë shfaqje tjera, salla ka qenë nuk e di se çka ndryshuar, jam i sigur që ka qenë vetë drama që i është imponuar Artëdashësit Gjirokastrit, por kam përshtypjen se ka qenë një publik i rallë. Drama është dramë psikologjike, është një vepër e Furio Bordonit, e cila është lauruar me të gjitha çmimet e Italisë në 96. Unë rash në kontakt me këtë dramë në gjutë huaj dhe për pseva, se mu duk vërtet mesajë që kishë për të përcjell ishte një gjë e rallë, është që brezi i ri të mësoj, se dikur brezi që sot ne jemi mësuar të i themi brezi i tretë, ka qënë dikur i ri. Sot gabimisht përfundojnë të gjithë, po thuaj se, nuk mund të përgjithsoj, por i qojmë prindrit në një azil për të siguruar që sin me gruan, me kalamajt e vete, tjera e tjera. Këtë deshim të kalonim si mesazh dhe besoj të ketë ardhur i plot tek ju. Prej disa kohësh, pranë teatrit Zini Sako janë vendosur në skenë disa realizime ku është pikasur interpretimi i aktorëve të rinj. Drama Hënat e fundme do të vijojë të vendoset në skenë edhe për dy ditë të tjera në vijim. Shikues të nderuar, ka qenë gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkëmirëpafshim.